Ditën e djeshme ishte puntata e parë e sezonit në Mëlër të Flas. E ftuar ishte Bora Zemani, e cila dha dhe intervistën e saj të parë rreth jetës personale që pas ribashkimit me Donald Veshajn. Gjatë një loje me dënime, ku në dorë duhej të mbante një armë, Romeo shpreh: "Kujdes sepse Bora është tazan." Deklarata e tij ishte vetëm shaka, por sigurisht që u prit më shumë bujë në studio. Kujtojmë se gjatë mbrëmjes Bora dhe Donaldi treguan për herë të parë se si u ribashkuan.